Astrologja me Rishiu bën renditjen e shenjave më me fat për muajin gusht. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Si do të jetë ky muaj që sapo hyri? Është një muaj mundësish për ta dhe mund të vendosin gjëra shumë të mira. Kjo është periudha më e artë e një muaji veror dhe kështu ju duhet që të rrini gati dhe të prisni ndryshimet më të mëdha që do t'ju ndodhin. Yjet tonë se peshqit, binjakët, shigjetarët duhet të kenë kujdes dhe të jenë të vëmendshëm. Më poshtë e keni renditjen duke nisur nga shenjat më pak të favorizuara. E nisi me peshore që e nisin muajin me një lëng ngadalësimi në çështjet e tyre dhe do të kenë disa pengesa. Ata sikur vihen në përballje do të kenë hënë të plot në shenjën e tyre, por nuk do të jetë shumë pozitive. Vijoj me binjakët që hëna e plotë këtij muaji nxjerr të zbuluar. Deri në mes të muajit do të jenë në qendër të bisedave të të tjerëve. Ata do të kenë periudhë delikate. Hëna e re më pas mund të jap një fillim të ri për ta. Tashmë rradha e demave se hëna e plot në virgjëresh ju jep një mundësi të mirë për njohje, por pas datës 7 nisin pengesat dhe ngatërresat. Çështjet e punës së tyre është e vetmja gjë që shkon mbar. Edhe gaforja ndodhet në këtë pozicion, sepse do të jetë në katër këndësh. Duhet të tregojeni vigjilent në marrëdhënie me të tjerët. Do të bëhen të manipuluar nga kritika të forta për çështje pune. Po gushti për luanët kanë fillimin e muajit shumë të mirë. Do të kenë udhëtime, kontakte me jashtë. Në një çështje ekonomike duhet të kenë shumë kujdes. Një vend shumë i mirë për Britsjapin se edhe meriton këtë vend. Pasi në 17 gusht do të kenë një lajm të fortë dhe të mirë në jetën personale. Mesi muajit i ngrohtë në lidhje me lekët. Është rradha e peshqve tashmë dhe ata mund të bëhen pjesë e një loje që nuk e kanë kuptuar ose duan të jenë pjesë e saj. Me qetësi duhet të shohin edhe çështjet ekonomike. Një gusht i mirë për ujorin se kjo shenjë do të preket negativisht. Me pak vështirësi do të gjejnë dashurinë. Fjala luftë mbetet në kontekstin e tyre dhe në fund të muajit premtohet një shpërblim gjigant për ta. Në vend të mirë dhe akrepa që do të kenë ditë të mira. Mesi muajit do të jetë fatlum për ta. Do të ketë goditje nga ana personale dhe pak vështirësi me punën. Në vendin e tretë është virgjëresha, ku mund të bëhet pjesë e një njohje të suksesshme, por për dikë që bashkëpunon me ta nuk do të jetë e mirë. Fillimet e reja punës do të kenë në mes të muajit gusht. Nuk ka shumë fjalë për dashën sepse jo vetëm që është në vend të dytë, por këtë muaj do të duhet ta shijoj me më të mira sepse për dashët. Gushti është periudha e plotësimit të dëshirave dhe të pasurimit. I pari për muajin është shigjetari, sepse çështjet familjare dhe ekonomike do të jenë mirë. Do të kenë lajme të mira në karrierë dhe shumë ngritje në shumë aspekte.